keni ju kush e drejton sot Shqipërinë? Do të mundaj ju. A di kush e drejton sot Shqipërinë, valla? Është njeriu me lidhjet më të fuqishme sot në planet, zotëri. E di se cilat janë lidhjet e Edi Ramës. Kjo është gjë tjetër. Ki ka bën, hey, ka bërë duke investuar që u ka qenë në opozitë, ku s'ka pas pushtet. Nëse shton kështu që zgjasë mundon të thonë që, hey, po kur ia thon si pik dobët të Sorosin? Sorosi është pika më e fortë e tij, zotëri. Se këta Sorosin e din armik, hey, Sorosin e din armik këta. Sorosi përfaqëson interes amerikane në shumë vende të botës, përfshirë Shqipërinë. A kjo tezë pastaj do më falni se e di, jo po e di ti, por nuk është kjo tezë për debat. Sorosi po thash një nga njerëzit. Kur Sorosi shkatroi interesat amerikane. Gjë edhe një herë. Kur unë kam thënë që këtë njerëj e keni në pushtet, sa të jetë mirë me shëndetë, urojm të ketë shëndet të mirë. Minimumi të 30 vjet tëra, kam buzëqeshur shumë njerëz. Ne këtu do jemi zej. Po pa, po rrim pa të tjerë për regjim, do kemi regjim, po pale po them. Ka kohë që është regjimi. Regjimi po kuptohet. Jo, po regjim do thot, po regjimi do vazhdimsi edhe një herë. Po patjetër. Et lider. Patjetër. Nuk ka rëndësi, njëri thot mi vollën i Beu i bëri. Patjetër më vlasë, është i jaft, ndryshe nga shumë të tjerë, nuk do të marrin vendi, është më i jaft i mëshej. Është njeriu që është nga mëngjesi deri në mëngjesin tjetër, për jashtim të disa orëve gjumë që bën, e ke vetëm duke menaxhuar. Duke menaxhuar zhim dëgjova vëmendje. Jo, ja, po dëgjoj sepse dobësit pikat e dobta të kundërshtarëve të vet. Okej. Okay. Është mjeshtri pa parë. Nuk i merr sikse ai thash unë. Është shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme. Shumë bëri me nanon, kështu bëri me metën. E mbështeti njërin, ia futi tjetrin, i hodhi të gjithë. Ku është sot? Mjafton të shikojmë si ka hecur ky njeri. Por nuk është rastishme, zotëri. Nuk është rastishme. Por ekonomia, çfarë? Ne do ta pranojmë socializmin. O zotëri, do t'ia pranojmë te përsim, valla. Jo. Birë, unë po them, ai pak po bën në këtë vend, po. Në këtë vend ku qytetarët janë të tulatur, unë po të isha me këto cilësi që ka ai, të bëja shumë reforma të duhura. Okay. Ai po bën shumë pak zhej. Është çudi e madhe se si është kaq demokrat. Është çudi e madhe se si është kaq demokrat, po të them.